Oj nuse, kush është me qatë dromë që u nalë që aty më ti? Qysh nalet njeri para dyrve të huja? Po ty be nuk e di o baba se unë. Ka kapërceva e pashë që zhdrypi një njeri me ka tesha i shkon veshun. Edhe nita i veti do, a është shpia e Milazimit qëto? Hi, subhana, sigurisht një kontroll e komunës. U ardhë, po, djali jem u dashtë heret me ju nejtë seneve gati. Ku me di çka u bon tash? Tu në gjatë jetë, bacë? A është Milazimi në shpi? Po, po, në shpi është. Thirre bre Milazimin që aty tuj po të thirr një njeri. Qe menjëherë? Kush kjo baba, më e dite? Po s'di bre një njeri veti që tu a është shpia Milazimit. Dil këqyr kush është, sigurisht te dyert erdh. Çka të bohet te Milazimi? Mirëdita, bacë. Mirëdita, hajde bacë mirë se të ka pru Zoti. Mirë se gjejmë, a je mirë si. Kush je, pej kujna je ti, kush të ka çua? Jem Tofa, jem zyrtar për verifikimin e dokumenteve. Kem marrë një ankesë për një punësim me dokumente dyshimta në shkollën e ju për që ta kam datë. Që, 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 që. Kjo të ka Sevdia, Selvia, që shpethojnë sot. Pa çka të bo vaki bre bacë, du me kërsi derën e Milazimit, a? Mu ka bo shpia si me konë zyre vendit në katun. Valla, bash, bash për qatë Sevdin, a Selvin, bash për qata jam ardhë. Qyre bacë, lypne shpinë e soj ku e ko. Se në shpi teme nuk ko as Sevdi, as Selvi. Se i them bak me shtit bre bacë. Edhe mos kursit një për gjithçka te une. Në Kinë me ro shi, bosin kohët bidis moli rrëkin pikat. Hajt Allah hide. Dhe...